Përshëndetje nga Freddy's Hostel. Tu ndodhemi në qendër të Tiranës, mbrapa Hotel Tirana 15 kaçe dhe mbrapa muzeumit. Kjo është muzeumi. Këtu është qendra e autobusave për Kosovë. Për të shkuar te Freddy's Hostel do ndjekim këtë rrugë. Hap pas hapi. Hap pas hapi, 200 metra, ndodhemi për të Freddy's Hostel. Këtu kthehemi për të Freddy's Hostel. Dhe 30 metra në fund të rrugicës ndodhet Freddy's Hostel. Shko para të gjyshi. Shko para se gjyshet. Freddy's Hostel. Vai,